Eleminuar e radhës në shtëpia e Big Brother VIP, Sara foli për herë të parë në një emision televiziv. Sara të regonë mesajët që mori pas daljes e saj dhe si e pritën familjarët lidhjen me bardhjen. Komentet që mora dje në telefon kanë qënë shumë pozitive, në tre orë ka marrë 1.014 mesaje. Më kishtë shkruar i si da mullaj i meri, familia më priti shumë emocionuar, mami vjen sot dhe do të takoj pas emisionet. E kam kërkuar shumë familje mbrenda nuk me erdi kjo dhe më shkaktoj disbalancime emocional. Por ata agravoj, bardi gjëndjen emocionale kur thaj që Francesca të tha zhulse. Êshtë edhe kjo, por a i ka dashur të sile transparent dhe nuk ka menduar që do të shkoja në atë pikë çfarë të thanë familjarët për bardhin. Me gjyshin kanë folur dhe më ka thënë që shumë progjës me bardhin. E ke parë që bardhi, personi që menaxhon adresën e tij, ka fshirë të gjitha fotot me ty si dhe të ka hequr nga frencat. Nuk e di, por do u thoja njerëzve të tij, familjarve që të lënë të vendos vet ai për gjërat e veta shpreh Sara. Mos haroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.